Se shumica rinisë ankohen. E po ankohen se nuk punojnë, s'dojnë me punu, tani jo s'ka punë, punë ka, ama veç dush mi grah pak. Po thu që punëtor s'ka. E, s'ka. Po kanë marak me nejtë nëpër shpia. Përshëndetje. Përshëndetje. Si je, si po kalon? Mirë, faleminderit jo. Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionin 05, prej nga je? E prej Ferizaj. Jeton Ferizaj? Po. Çka punon, me çka merresh? A, punoj në ndërtimtari. Ndërtimtari. Sa është e vështirë edhe e lodhshme puna që e bën? A, Këto ditë nxehta, temperatura 40. Pa i puna nuk është edhe fort e lodhshme, po në temperaturat janë pak nalta, po tash çka me bo. A pja del? Po, A më në mundesh gjyshi. me përballu Po, tërë më këtë nxehtë? Po, më në na të rritë e përballojnë, apo pleqt e kanë pak problem, se për neve nuk është edhe shumë të lodhshme. Si djalë i ri se bën llaf këtë farë punë. Ja, më në Dhe fakt. 50 gradë ti. Ja, unë fshi. dhe në 50 gradë, Okej. që ashtu shkoj, dyqysh, kam e bo ditë. A po më tregon tash e sa ku e bën këtë punë? Valloj që nja 2 vite, po. 2 vite. Ma parë çka ke punu? Më parë kum punu që si punë, Që si ngjashme. Po dhe, që si ngjashme, punë ndërtimtarie. Okej. Me pagat si qëndron? Je i kënaqur me pagat në Kosovë? Super. Mirë, nuk ka keq, se për mua anku. Për me? Po, Okej. Po më pëlqen kjo, se shumica rinisë ankohen. e po ankohen se nuk punojnë, s'dojnë me punu, tani jo s'ka punë, punë ka, ama veç dush mi grah pak. Po thu që punëtor s'ka. E, s'ka. Po kanë marak me nejtë nëpër shpia. Okej, po ja. Po e ndrojmë temën. Tash është sezoni veror. Po. Je në lidhje apo diçka? Ja i martum jam. I martum? Po. Pa, deshta me të pyet për femrat që kanë ardhur, sidomos për këto femrat e jashtit. Po, të mira janë, shumë mi thonë. Që nuk shumë se po të një gruaja. Nosh nuk ka lidhje, nuk ka problem. Me vërtet se ki problem, nuk ka xheloza as pak. Ja, më çfarë ti. E, mirë, pra po më pëlqen. Ti a je xheloz? Ja, më çfarë. As ti. Kur sa gruaja xheloze, qysh më kanë unë xheloz? Po më pëlqen. Shoku jam, a kini përshëndetje për gjithë mërgimtarët edhe për të liraj. Gjithë mërgimtarët edhe emisionin e juve jeni shumë mrekullueshëm. Faleminderit shumë knaqësi që u takum. Are, Përshëndes. kalo mirë. Natën e mirë. Se shumica rinisë ankohen. E po ankohen se nuk punojnë, s'dojnë me punu, tani jo s'ka punë, punë ka, ama veç dush mi grah pak. Po thu që punëtor s'ka. E, s'ka. Po kanë marak me nejtë nëpër shpia. Okej, po ja. Po e ndrojmë temën. Tash është sezoni veror. Po. Je në lidhje apo diçka? Ja i martum jam. I martum? Po. Pa, deshta me të pyet për femrat që kanë ardhur, sidomos për këto femrat e jashtit. Po, të mira janë, shumë mi thonë. Që nuk shumë se po të një gruaja. Nosh nuk ka lidhje, nuk ka problem. Me vërtet se ki problem, nuk ka xheloza as pak. Ja, më çfarë ti. E, mirë, pra po më pëlqen. Ti a je xheloz? Ja, më çfarë. As ti. Kur sa gruaja xheloze, qysh më kanë unë xheloz? Po më pëlqen. Shoku jam, a kini përshëndetje për gjithë mërgimtarët edhe për të liraj. Gjithë mërgimtarët edhe emisionin e juve jeni shumë mrekullueshëm. Faleminderit shumë knaqësi që u takum. Are, Përshëndes. kalo mirë. Natën e mirë.